Notës verbale të Tiranës zyrtare Beogradi ka dhënë përgjigje. Ministria e Jashtme serbe ka thirrur ambasadorin e Shqipërisë atje Ilir Boçka për t'ia dorëzuar një notë proteste lidhur me deklaratat e bëra gjatë takimit të dy qeverive, asaj të Kosovës dhe Shqipërisë në 2 tetor në Tiranë, për heqjen e kufirit mes këtyre dy vendeve. Deklarata të tilla, të cilat përfshin bashkimin e Shqipërisë dhe Kosovës dhe krijimin e një Shqipërie të madhe, paraqesin një arsye të justifikueshme shqetësimi, si për Republikën e Serbisë, ashtu edhe për vendet e tjera të rajonit, të angazhuara për ruajtjen e stabilitetit dhe intensifikimin e bashkëpunimit rajonal, thuhet në deklaratën e ministrisë së jashtme serbe. Aty theksohet se nota e protestës dëshmon përpjekjet e përditshme të bëra nga zyrtarët e lartë serb për zhvillimin e marrëdhënieve dypalçe politike dhe të tjera me të gjitha vendet fqinje, me qëllim të paraafrimit të qëndrimeve për të cilat nuk ka pajtim, dhe në këtë frym presim nga zyrtarët e lartë të Shqipërisë që në të ardhmen të përmbahen nga deklaratat që prishin raporte dypalçe me Serbisë dhe Shqipërisë. Raportet diplomatike mes Shqipërisë dhe Serbisë janë përshkallëzuar së fundmi. Ministria e Jashtme e Serbisë konfirmoi se ambasadori serb në Tiranë ka qenë i ftuar nga Ministria e Jashtme e Shqipërisë, mirëpo ai ka refuzuar të pranojë notën e paraqitur prej saj për shkak të qëndrimeve të papranueshme të shprehura në të.